të entëm brëma me 16 qëshor në sheshin në Tereza në Prishtin. Duke filluar nga ora 20, do të mbahet edicioni 9 i festivalit gjithkombëtar Kosova Fest. Pos konkurenteve do të ketë edhe të ftuar special nga Estrada Jon Kosovare. Për të gjithë do të ketë vend, e ani përjetoni efekt e festivalit. Jo, nuk ka.